Marrëdhënia juaj me Olsin ka qenë një marrëdhënie e shumë përfolur në rrjet. Po ashtu është bërë virale edhe një video ku shihet qartë brenda shtëpisë Big Brother ku Olsi të dhunon ty fizikisht. Dhunojmë njëri tjetrin. Jo, në fakt ti nuk po dhunon. E dhunojmë njëri tjetrin. Po ti ke parë me vëmendje videot aty, ne gjithmonë kemi dhunuar edhe njëri tjetrin në mënyrën figurative gjithmonë, jo të tregojmë dhunë të njerëzit, por dhunë të njerëzit. A mund ta konsideroni veten si mazokist? Unë dhe Olsi. Po. Se jo. Ju pëlqen dhuna? Na pëlqen. Vazhdoni akoma me dhunë. Tani për momentin jo, sepse unë nuk më lidh më asnjë gjë me të. Ai ka krijuar jetën e vet, unë kam krijuar jetën time, po midis njëri tjetrit ngelet një respekt të masë shumë i madh dhe në çdo vend, domethënë që mund të shkojë edhe Olsi edhe unë në një emision të tillë që unë edhe ai kemi kaluar bashk, gjithmonë do quhemi Olsi Fiorentina dhe Fiorentina Olsit. Pa dashur të prek asnjëri në këtë pjesë, por që ashtu jemi njohur dhe ashtu do